Në qytetin e Pogradecit, në pikat e tregtimit të salamit, shihet se salcitet vudi janë hequr nga shitja. Menjëherë pas plasjes së skandalit dhe njoftimit nga AKU, shitësit thonë se është hequr nga frigoriferët ky produkt me përmbajtje të lartë bakteriale. Tashmë produkti është vendosur në magazinat frigoriferike, derisa të bëhet edhe tërheqja nga kompania përkatëse. Në shumë pika është bërë edhe kthimi i produkteve nga qytetarët, të cilët i kishin bler para se të njoftonte AKU për përmbajtjen e tyre. Pas kthimit, qytetarët ka marrë edhe lekët. Megjithatë, nga ana e AKU apo vetë dyqaneve dhe supermarketeve, nuk është vendosur asnjë letër njoftimi për qytetarët që të informohen plotësisht. Sipas AKU, personat të cilat kanë konsumuar së fundmi këtë produkt duhet të konsultohen me mjekun në rast se kanë shenjat e infektimit.